sa të përfshirë janë djemtë dhe vajzat, të rinjtë sotëm për të bërë foto. Një javë nga bota e kulturës, një javë nga bota e artit, një javë nga bota e emocioneve. Art kult. Ngjarjet më të rëndësishme, momentet më domethënëse, përjetimet më mbreslënëse. Art kult. Gjithçka që ndodh. Gjithçka që mbahet mend. Art kult. Nga Daniela Xhixha. Çdo të martë, ora 18:00 në Planet Televizion.